Emërt Quna, emërt Gota. Emërt Quna, emërt Gota. E inte, po pse emërt, pse? Po pse jeni kaq të mirë, më pse? Kush? A më pse jeni kaq të mirë? Quna dhe gocat. A që ju raft e lebingu e të gjithë. Amin, amin. Qive si janë? Bekime ke. Falimderit që na shkini, falimderit. A, qërë. Edhe, fal. Fal. Po dhe për nonat, babalar, gjyshit e gjyshit që janë pa fund të gjithë. Jeni më të mira, të duashë. Të Kanadasët, të gjive, all around the world. Maja dy, ajta gjini që të në thënë, dito që mu bëri në gjumë? Ja. Se si është bërë vitër e në gjumë juve. Prandaj, se keni apur fjallori shqip-shqip. Mu bë në gjumë mbrëm, vajza, pa jo the mu që të kuptoni, mu bë mërë në gjumë mbrëm, se kur isha kryeministri i këtij vendi. E, më shbërë mua njërë. Ska gjë zemrës, edhe ti ke pak shu ondrash, po ty dalin vërteta. Më shbërë mua njërë Belen Rodriguez. Pra, para një ndër, i doli në ndër, jepi të gjej, jepi, hajde, hopa. Fakti kishë, si fjallë është shumë interesante. Jo të pash nëllë, mu bërë. Po, pa tjetë këta. E bërë është më... Shqipja është baza e gjithë shkaj e përkendian. Atere, më leoni mua, për kënajsin time dhe të atyre personalisht, duha të urojë në fillim Ernesin, që kishte djetit linjën Ernesin nga Lushja. Ernes, u bëzë dhe një qindë, vla. Dhe një qindë. Ka dit linjën Iliri. Operatori ynë, Ilira dhe i qimla. Ilira dhe i qimla. Gjësu dhe gocave se janë shnosh, janë bohë, nuk gjimën me sy dy erë. Operatori ynë. Se a bje modhe, gjitha janë shnosh për tre muaj, to u shnoshën për tre ditë të dyja. Bajza doni qokolata. Po qomër kjo punë këshu. Bajza doni qokolata këshu. Ja, për gjërë. Ja, ja. Jo, gocat nuk hajnë qokolata se kanë grosh më darkë, pre naj. Ilir. Nga Selinop. E qarë. Të thuaj, atere. E hongrët më, i morën mërë. Pikën e turpit se pas këni pas mërë. Ilir. Pasi i hongrët mërë. Kur t'ke shkollë në i gjiro, më po. Në i gjiro tjetër. Oke, po. Amino se më kam, ati e mërë zemra, pëse e u to është një këshu, oke, vi. Ndryshon model në flokve, ma e si ke pas, e ke ndru model në flokve, ke ndalë kabinorët. Ke bë flokë të shusi, a? Goca ju bëftë mirë. E, o dhe ti tashë. Mos qeshë ju. Qeshë në gjithë operatorët, keva. Edhe i gjotë tjetër se më plasët, realisht më plasët, mirë gjanin për dhe prevapës. A, keni nesë atë drejtë kondensatori atje? E, a. A, është nesë, për ku e keni nesë, ke në nëfta? Sa gradë është 28, shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë me keni bo. Ise gjashë është, jashë 28 e kam bo këtë. Na keni kru një sauna të vogl pas kësaj paturpsie që bëmbajzat që hongrën në mëllësina, me gjithëse në premtuan që nuk do hanin, po varja, varja, në rovë që i këna futëm djetë, qërë djetë e mërja, qërë djetë. Pini dhe pak, pini dhe pak, ju mështim gjelit i që këdhëmbët. Atere, mi mbrëma për shëndetim, se vini sotë në sotë në klan. Haj, mi mbrëma shqitar, ju rujtë zotë i gjithë. Amin. Ti, Gret, nuk bosh. Këte pjesën e, e ngellim klasë, nuk bosh, ma. Do vish në vjesht. Moj, Greta, ma shpikën pak, si kërcet pa pas vesh muzike, këtë se këtoj. Nga dy një mërë, nuk është kontratem, është pi dytat vërnes këtë gjithë. Ma falj, mos val ti kërcen si që këndoj unë dush. Të dush, unë jam tenor. La donna mërë, al fjumë al vento. Ska ka një kontë, nuk vetëm, si eshe nuk... Nuk vetëm armë dhe bukë. Atere duat që arrujë për gjitha ta që me të drejtë shkruajt, ore pse ju del pas kjo pje, sepse Tina Turner duhet të paguar. Jemi në duke folur, të radhjo që marim drejtë autorit, jemi duke folur me kompanin që t'ja blem për kajtë sekonda sa e përdorim, për sa gjem akordin shtë drejtë tyre. Apo dhe këndve tjera, kuptonë, këshu që pranda jemi... Na mirë kuptoni. Pra nuk ju prishe televizori, televizori e keni në regu. Tjesh, është janë regu dhe reja. E që ti do, që jam mërzonin? Që jam mërzonin? Joe Biden,
Puthen i pak bajza. Është far away. Far away. Far away, far away. Far away nga fushata. Qa të më thonë far away? Ha? Mirë, në njështë mirë. I am a dog. The dog is under the table. Si e ke nga anglishtën unë, se njësh. Unë urla. I am a dog. This is a pencil. The pencil is under the table. Do në lesh në punët tonët mërëndshme, apo si e ke hadhë? Në lemër jau. Mos u put ke frëngjishtja, se pastaj do... Më shqetson Marsi, që e tha, jam ljarë, për nuk e t'i pësut të rojtë, tha... Më misë pa e the, mo. Këpse mi Mars? E the, far away, do me thonë? Lajë. Po meru, mo. Po gjemë gjuhë, gjuhë, meru vesh. Oke, atere. Ishe një takim në, ku ishe në Pennsylvania, ku ishe mërë? Në Pennsylvania, po. Me një stacion pompjerës atje, zjarë fikse, si i themi ne, po. Dhe njëri kishe kapelin e Trumpit. Brënda gjithë kësajës, nusë i shqiptarë, jo vetëm unë, për dhe ju duha të qikoni këshu, qëfar tensionimi dhe gjithë situatës, fushatës elektorale politike, duke marrë një kapelet të Trumpit, nën shakat e ti të kripura ajsa di, ajsa mundi, me këte zotrinë të panjor, e vuri kapelet e Trumpit, qeshen dhe bën. Pyetja që shtroju në sot, është, një, a mundet sot ti rregullosh këpucët para se të ishë në studio? Një, dhe, pyetja dhe. Ivo kjo, kjo ishe një, dhe, a mundet në i politikan këtu ke ne? Të vej kapelin për Edi Rama të Sali Berishës, dali Edi Rama me bluzën e Berishës, freedom, tu, freedom. Ari, si që nga tha Bona, a i tha nga është banja, a i tha majtas, në e bëjnë brek, tha majtas. Edhe majtas nuk shkoj, tha në banjo. Dijtë një pak me vëmëndjen, dijtë një pak, qërë. E, ja dhe kike. Ha? Ha? E mba në mëndë e mërin tëndë? Pure Gold Park. Yeah, I know, man. I'm an old guy. All right. I'm a young timer. Okay. He reminds me of the guys I grew up with. There's always one in the neighborhood. Yeah, I'm the younger one. Okay. Janë të dy në dy moshë, po që rëndësi ka barë, ja, dy në barë. Hey, man, I need that hat. You want my autograph? Hell no. You don't mind, man. No. Come on. I ain't going that far. Yeah. Okay. Trump. Bukur, pasër... Qes tolerance, mirë kuptimi, për fundë fundë... A, qërë më regullie, për pranesh... Të tërë përpichin që të bëjnë Amerikën më mjërë. Pa, pranesh Amerika dy gësht. Pa, jema përde e ka gjithë kusuri Amerikën me këto politikanës. Pa, pa tjetër me këto njërë që flekë... Ka Amerika vetat... Sa dushka, se pre asaj për imësojmë. Sigurisht, atë së generis përgjishme në ka pozitive, ka qytetari mrejna, ka që nuk ka. Ndërsa këtu ke ne orlumiku, po këtu ke ne orlumiku. Ishtë në sëmër, armik for life. O, bo, bo, sot ishte e ëjnëte dhe vazhon të jetë akoma. Dhe të ëndëve ka, e dini se qka ju? A, të ëndëve. Më shqetsojnë vajzat që kërcejnë me shatëllë i muzike, edhe me muzikën e lajmeve të klanit. Oh, yeah! Në fakt, sot Edi Rama, për te inadave së generis populiste, apo personale, apo dashamirësis populiste, apo dashamirësis personale, tha një fjalë me vënd që duhet të adigjoni mirë dhe të kini parasysh. Jash pozitave të ti, ajo në duhet në shërbet e gjithë për të kuptuar se qëfar në ndodhë dhe që si funksionon këj vënd. Ndijeni pak! A prodhohen mbetje nga proceset industriale dhe teknologjike në Shqipëri? Sigurisht që po, dhe është mëse normale. Mëse normale. Si që politika ka prodhuar mbetje, çdo proces prodhon mbetje. Por këtu jemi në rastin kur mbetjet prodhojnë politikë. Yes! Dhe më se luj më. Kjo është i qike thellë dhe e turbu të bëhajtë. Jo, a i qike thellë dhe i qartë si kristali. Problemi të këne është që mbetjet kryojnë ose bëjnë politikë. Edhe fundi këti mua bedni, ti ta meni vesh, njere mirë. Pra ndaj jemi këshu, kemi spitale, kemi polici, kemi ministri, kemi shkolla, kemi rend, kemi siguri,
kemi rrugë, çfarë nuk kemi në këtë vend? Ni mrekullueshëm. Më shumë ministrisë e shkolla, po hajde. Po tash. Urderoni. Dashkë shumë nga jeta. Po shkolla po kërkojmë, çfarë po kërkojmë? Po shkolla. Ja për daktar, atë daktara. Hajde. Unë ju kërkoj ndjesë sot për Greta Kazazin, është me temperaturë. Që nuk është in the mood. Po, çfarë nuk është, në? Në mood, mood. Vajza, ju e dini çfarë është? Është me temperaturë. Është, o Greta, është ky Covidi që na ka kap gjithë, po për arsye sigurie kombëtare, për mos ha panikën, është një grip sezonal. Është një virus. Është Covid-19 gjithë që e ka luajtur, hajde. Qëndroni aty, themi pas pak. 067-228-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Okay, shiko vajza, na kuptoni. Ne prandaj e mbajmë kërcimin një javë. Që ta mësoj. Se më qenë bëjmë dhe ju nesër do t'a kërceni perfekt. Kjo është e premte. Ditë në funit nesër e keni, me do t'a qani me latë. Provat nuk janë fundjavë, provat janë dëhon e martë e mërkurë, e ite premte. E keni qa. E keni qa. Unë si aktor këtë e quaj një prov generale e mirë. Nesër do jeni. Një proces kanaqe, hapje, e kemi bërë të gjithë. Pa fund! Dhe të gjithë jemi përballur me grenza, miza kali, miza muçke, miza derri, jo, në Europë është më normale. Po këtu matë mirë. Këtu matë mirë, po të hapësh i kanoçe. Mushkonjat. E, po kjo punë tash ti. E, po kjo punë tani, të lutem. Po pse miza? Po të tjetër. Vetëm se ma bidh më plak. Në Greqi, me sa mundë, me ato që shkojnë një vizitë, keni një mike, ke ato njerëz që mi kam në Maltëzi. Si nuk bijem në kontakt me mushkajen, nuk ka mërë buri dhe... Ka mushkaja. Nuk ka mushkaja. As miza. Qarë bojnë mërë ato vene ane? S'kan mërë. Mësë, që mësë kesh duhet bësh i gjo? Po jo, mësë bëjnë, me kena florë dhe faunë. Se ato e tjepë, përveç lagunave që kanë Levrekun, që ka pi, atë pelikanin, ka qorella, këtë duhet që ka flamingot, kena dhe mushkajat, i kena tonat. Mushkajat. Atere. Po jo vetëm në për Nigatina, i kena dhe në 4-5 metë. Gjatë gjemveri, që dorën për mizemër ma vendosë nga dalë, ajo se rrëdhe si zokë do të rotë një fjallë e tjerë. Dilte me kachator. Dhe, në, me lachke, me plachko. Dilte në prill. Vjetë ju kujtoj të gjithë, se beso e mba një mënd akoma në njërë si ga ikpulla që nga 2023, vera 2023, që kjo proces ndërpre. Për 1001 idioci, absurditete, burokracira, po vjedhje në këtë vend. Nuk ku bët tendri desinsektizimit. Pra nuk u spërkatën në prill dhe në maj, apo në mars e në prill, kur është, pikërisht në për këto gropat me ujë, kur qenë vezët, larvat, vezët, mushkonjat, që aty ngordhen dhe nuk arrin të qelin e të fluturojnë. Nuk u bëtë kjo proces. I fusi një nga fundi i gushtit, kur është mushkonja këtu. Kur është mushkonja, edhe që këtu plakë, edhe që këtu, oke, ikën. Pra atë loj pesticidi që të përdorin, apo që të vazhdojnë, duan të përdorin, mushkonja e ka këshu. A mi edhe i qikë fornet mrejna se të qupet e me. Po ta e bënë kur është larvë. Larvë, pra larvë. Këtu të bënë desinsektizimet në korrike në gusht. Me vdek. Se nuk bëjnë do të gjofare. Pra kjo është një absurd që në prek të gjithë. Për te përkarsive politike, apo qasjeve individuale, shëqërore, sociale, psikomotorike, këtë një qëfër tjetër. Pse nuk bëhet? Dhe për më tepër, këtë vit që filloj duke u bërë, undalua. Lezha dhe Shkodra, që flasim konkretisht, ishte pak të proces. Me mushkaja. Po pse ndodhi kjo? Pse ndodhi kjo? Thot mama ime, pas të ana, ishte ujftot edhe i flip mizash. Të moshë ati. Shumë thot juria ime. Qatë blenon, i ujftot edhe i flip mizash. Atë moshë ati keqen. Hapi i partë, ju kujtojmë ca gjëra të vogla. Ndigjeni. Përshëndetje Mr. Stopi, ndodhemi pranë SHP-s për një problematik që ne kemi investiguar ndër vite. Bëhet fjalë për tenderin e desinsektimit, ku vitin e kaluar ky tender u anullua dhe Shqipëria mbeti gjithë mushkonja. Por edhe këtë vit ky tender ka një sër problematikash. Detaj. Sipas të dhënave të tenderit në lotin 6, oferta me ulët është ofruar nga kompania Egjan Met SHPK me administrator Fatos Lashin,
ku ka dyshime të arsyetuara se ai ka lidhje me nëndretorin e Institutit të Shëndetit Publik, Dritan Ulqinakun, fakti i cili tregon edhe heqjen e specifikimeve në këtë tender, të cilat i hapën rrugën Fatos Lashit që të marr autorizimin në Ministrinë e Shëndetësisë për këto dy biocide, të cilat përdoren për desinsektimin Aquabac DF 3000 dhe Aquabac 200G, ku sipas investigimeve të emisionit Stop, na rezulton që në listën e biocideve të cilat lejohen të përdoren në Republikën e Shqipërisë sipas VKM-s 933 të 2020-s, këto dy biocide, Aquabac DF 3000 dhe Aquabac 200G, nuk janë në këtë listë. Stop ka siguruar dosjen që Ganmet ka marrë autorizimin për këto dy biocide. Pikë së pari, ky autorizim është dhënë me dokumenta të fotokopjuara dhe jo original. Pasi këtu mungon një akt notarial i cili njëson dokumentin original me atë të fotokopjuar. Ky truk është përdorur për të falsifikuar shtamin unik me numrin BMP 144, i cili nuk lejohet të importohet në Shqipëri. Stop ka siguruar dokumentin original dhe atë të falsifikuar. Tek dokumenti original, tregohet qartë numri unik, shtami, BMP 144, ndërsa tek dokumenti falsifikuar, është shtuar ekuivalent i një shtami tjetër, me numrin unik, AM-6552, i cili lejohet të importohet në Shqipëri. Specialistët e Ministrisë së Shëndetësisë, Lumiko. Mos ma hiq këtë fjalën specialistët, të lutem. Thjesht punojësit e Ministrisë së Shëndetësisë. Se po të ishin specialistë e kishin bërë në prill. Jo, po shiko, deri këtu duhet ta them specialistë, sepse kam bërë një listë me gjitha pesticidet apo ilaçet që lejohet përdoren për spërkatje, bazuar në efektin që kanë ato nga kompanitë që prodhohen. Pra, ky medikament ose ky pesticid bën për të hequr mushkojnë anafele. Ky bën për të hequr këtë, ky bën për të hequr atë. E ti me radh, pra që kanë efekt në spërkatje. Janë për të vrarë mickonjat, po jo dhe bletët. Pra, specialistët kanë bërë një listë dhe mbaroi kjo punë. Kush nga kompanitë në këtë vend, shqiptare, të jashtme, të mbrëmshme apo ku diun çfarë, sjell nga këto pesticidet, jep vlerë më të mirë, kasi vin më të mirë, makineritë më të mira, do fitoj dhe ta spërkasim mos sikur çfarë po na bëni, sikur po na ndani lingota florini nëpër shtëpi. Merrni me spërkatje si jerini dhe vetë këtë vend. Të mrekullueshëm. Unë ngrit dikush, siç do e dëgjuat, a tha, të medikamenti tha, e sjell unë. Megjithëse jo nuk është, e sjell vetëm unë. Vetëm unë nga Amerika, megjithëse nuk është në listën e këtyre banave të miratuara. E megjithatë, Ministria e Shëndetësisë ama edhe ta mori ky tha, se tash ikte e njohë kom shok. Ky është Baxhanaku aty, ky është Nibi e ka atë. Po ka që ky vend më plak. Çfarë do bëjnë ato, kuptoa apo? Edhe kam nejt një herë me të. Po patjetër, kena pi kafe para 20 vjetësh. Edhe ndonjë muhabet tjetër. Iku. Pra, e merr nga Amerika kompania. Jo, ora. I drejtuam një email, pra një postë elektronike Amerikës kompanisë EPTA. Më falni EPTA juve. Kishtë? Juve tha këtë proç këtë medikament këtë pesticidin. E sidhni ja keni dhënë këtij personit? Heç përgjigje ta biç me këto amerikanët. Si e ru përgjigjen? Dhe janë sinqertë. Po thonë vërtetën sy. Dhe tha. Ja tha. No way, tha, you're wrong, my dear, i tha Genz Angjellarit. Ja, ja, tha, ne kësaj kompanije, tha, nuk është shpërndajmë. Janë këto, këto, këto venet distributorit tonë në Europë. Jo, more, po si është kjo punë? Më pas, Komisioni Prokurimit Publike, sepse u shpa fitus kjo me letra facet tjë e tjerë, tha, ja, tha, anulloj, tha, këtë punë, tha, nuk bënd, tha. Do e marri, do e spërkasi, saj miri, pa themi, që ka këtë pesticid miratuar dhe ka këtë gjë tjetër. Do koha ikte. Erdi qeshori. Më shkojnë ati ishi... A më të vini, a po që të do qojmë në të fluturojmë. Digjeni. Stopi është drejtuar edhe zyrtarish kompanisë në Florida të Shteteve të Bashkuara të Amerikës duke e vënë në djeni për këtë fakt, ku një dokument i kësaj kompanie është redaktuar duke i ndryshuar numrin unik, shtamin, nga MBP 144 në ekuivalent të AM-6552. Faktu konfirmua edhe nga EPA në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila deklaron nëpërmjet postës elektronike që dy biocidet që ka marrë autorizimin e Ganmet SHPK janë falc.
Konfirmuar tashmë nga investigimi emisionit Stop nga kompania MEM dhe EPTA në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku autorizimi që mori firma Egjan Met SHPG pranë Ministrisë së Shëndetësisë kishte përdorur dokumenta të falsifikuara. Në këtë moment, Komisioni i Prokurimit Publik me vendimin 10-51 të 2023-shit doli me vendimin që të anullohen të gjithë procedurat e firmës fituese Egjan Met SHPG dhe të anullohet autorizimi që kjo e fundit mori pranë Ministrisë së Shëndetësisë. Por ministria la një shtek të hapur, nuk e anulloi autorizimin që i dha Egjan Met SHPG. Kjo taktik dhe kjo kleçk bëri të mundur që kësaj kompanie, por edhe kompanive të tjera të cilat e marrin insekticidin nga Egjan Met SHPG, ti drejtohen gjykatës. Pra, që ndodhi, dy kompani tjera që e meni nga firma Egjan, këtë pesticidin, pa miratuar e këtë dyunë se qërë tjetër, e quan që është në gjyqë, pse KPP-ja na hoqin e të drejtën e spërkatjes, pra me gjithë se janë letrat falca, me gjithë se nuk është pesticidi miratuar, KPP-ja bërë një punë ati që duhet bëjë, tha o zotri, e para tha nuk e ke originalin, tha se kompania thot jo, e para nuk është ajo që është miratuar e tjere tjere, për jashtohet. Si e regull me letrat? Pas si e pran regull me letrat, për këtë është Komisioni Prokurimeve Publike, për të parë çdo lek që të shkojë dëm, nuk të lejon të shkojë dëm. Do ta marri më i miri, më i zoti, më i forti, më i saktë, ku diun çfarë. Jo. E kisha në kuptimin jo pejorativ i fortin, më thon më i fortin struktura, jo më i forti si i fort. I këpusi një gjyq në apelin administrativ. Po. Ku e ç'a bëri? Më habit. Po më vjen mirë njëkohësisht, kjo do thotë që funksionin mirë gjërat shpejt, për 5 muaj mori fund këtë gjyq. Po, e mbyllën shpejt. Kam shokun tim ka 30 akoma prit të ska, prit të ska. Ja. Po, janë me urgjencë. Mjeshtra. Do të thonë, i thonë, prill maj, qeshor, korri, gusht, shtator, mbyllën. Po pse ndodhi kjo? Sepse Ministria e Shëndetësisë, bë sikur flet pak. Ah. Po jo këtu. Ja. Morsha dhe Nina nana Nina o. Si ma zhon pasaj krede? Jo këte e thashun. Ja jo, il ministero. Aj se jere do mësosh. Pra, ministria bëri si kur fjeti për të kryuar këte vakumin ligjor, pra që nuk e ndërprejo këte gjën, këto u ankimuan. Apeli administrativ thare, po kanë drejt këto tha. Le të ndërpritet puna atyre që fituan nga KPP-ja. Edhe u kthye malaria pas 60 vitesh, pra. Okej. Dhe si përfundim, në një vend kaq të bukur, në këtë zallamaji të madhe, me ca letra falca, me ca pesticide që nuk janë miratuara nga vetë ministria, me vetë ministrinë që boni sikur se kishte menen, sepse ka miqë shok në vend, rezultati fund fare që të bishkurt është Lezhë dhe Shkodra nuk u spërkatën nga mushkonjat këtë vit. Faleminderit Moshat Lig. Veliboja. Shmini. Gjitha vene turistike që bum me. Pa. Nuk kanë spërkati. Ishin ba mushkajat si njësit gërin. Ajde. 4 qoshin, qarqafin, 2 pizkoshin. Dhe dung dhe tishka. Digjeni pak. Lënia e autorizimit aktiv nga Ministria e Shëndetësisë nuk ishte një neglizhencë, por një kleçk për t'i hapur rrugën Egjan Met SHPG që të hapë një gjyq pranë gjykatës apelit administrativ, me qënë se vendimi Komisionit të Prokurimit Publik është i barazvlefshëm me vendimin e gjykatës së shkallës së parë administrative. Dhe pikërisht kështu ndodhi, jo se ne parashikojmë të ardhmen. Euromet, një kompani private e cila blen insekticidin pranë kompanisë Egjan Met SHPG, kompania e cila falsifikoi dokumenta dhe mori autorizimin, hapi një gjyq pranë kësaj gjykate, pasi me sa duket mund të kishte gjetur fijet se si mund të linte aktiv këta autorizim falc. Vendimin e emër të Republikës, shpallur më 5 qëshor 2024, relator Gentiana Miti, gjyqtar Ardian Vorani dhe Sokol Hibi, palët Euromet dhe Egjan Met SHPG, përfaqësuar nga avokati Andi Skënderi. Objekti, shfuqizimi pjesëshëm i vendimit Komisionit Publik të datës 16 qershor 2023. Tani do të ndalemi tek faktet se si mund të jetë korruptuar një vendim i cili la
aktiv një autorizim me dokumenta falsë. Në një kohë rekord, gati pas 5 muajsh, gjykata e apelit administrativ gjykon kërkesën e dy kompanive me dokumenta të falsifikuara dhe rrëzoi vendimin e Komisionit të Prokurimit Publik, duke japur rrugën kështu një insekticidi i cili ndalohet të përdoret në Shqipëri dhe një insekticid të cilit ju falsifikuan dokumenta dhe u mor një autorizim pranë Ministrisë së Shëndetësisë. Korrik 2024, operatori blerjeve të përqendruara, duke u njohur me vendimin absurd numër 58 të gjykatës së apelit administrativ, ka anulluar shërbimin e dezinsektimit për Shkodrën dhe Lezhën, duke sjell kështu një pasojë të drejtë për drejtë tek qytetarët, pikërisht në pikun e sezonit turistik 2024. Bravo. Të duhet. Prokuror më në prokurori kjo punë, më. Ska, jo se e folëm ne. Karta kanta, thonë latinët. Kjo fletë. Falso kjo, ke e-mailin Amerikës, ke këtë, ke shkelë proceduriale, ke gjitha, mere më rëzot një një gati. Duhet të ngrije alarmi e nga strukturat jeshtë që pondodh me këto insektet e me këto gjërat. Si del një gjykatë, thot, stop, spërkatjes në Shkodër e në Lezhë. Këpëto tre vetë, ati morin qafë 30.000 banorane, që 30.000 unë, 300.000 banorane. Pa pyqë ka njerëz alergjik që ragojnë ndryshe. Pa tjetër, jo, thot, të ndërpritet t'i marri kjo miku im këto. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Atëherë që të mos të allagate, ne jemi në Gjirokastër. Dhe sa herë që them Gjirokastër, vër një Gjirokastër. Besoj e keni mësu në këto 2000, gati 2000 emisione. Sa ke hartë i miki infektu, gjithë ke bësi vetja. Se reagoha së njoni. Që ke bëmi non? Ja ke hudhë ke kafja gjithë atë? Greta, pse na i ke kompleksu qunat e regjisë të du? Janë pi gjithë, janë pi gjithë. Se na i ke kompleksuar qunat e regjisë në këtë formë? Nuk e di, ha? Si vetë të bësi, si pukri shëjtantë, shëjtant. Nuk e di. Atë të në mërë të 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 E kap qargu Gjirokastrës, është nga përmeti, shiti një apartament në Gjirokastrë, brënda gjithë proceseve ligjore, me noter. Dhe sot shitet me noter, ka një depozit noteri që depoziton parat atje. Pra aji që do të ble, depoziton parat atje, kur merë vërtetimin e pronsirë, certifikatën nga sot zyrat katastrale, kalojnë lekët e këtit, ka paguar taksat e gjitha. Me vull të thatë, me vull të njomë, me gjithë. E, këtu ke i njomë i prishpunë, se ke thata, oke. Qa ka ndodhër? Pa e qa zgjë, dhe qytetari ka një 5 muaj që s'po i bëndë të veprime. Edhe nuk e di për qa ka ardhë një në fundit në stop. Ajo s'po merë do të shpinë, kjo s'po merë do të lekët. Po pritë në dërbarë. Jo, do thot dikush e ka 5 muaj bloku lekët, mund të kishe vëllë me përqindje. A, mana, për e dhe. A, man mërë duri do... Bistesmen të më dhe e një, e kuptante. Do fitoje 5.000 euro. E që do 5.000 euro, godo? Doni me e shi të shpinë edhe me morë lekët edhe shpet brenda 15 ditve. E, për edhe. Jo, e ka më pak ligji për 5 dit, e ka për varja. Po, jo dhe ja ca që i du për 15 dit. Dilje një pak. Nga ana tjetër e telefonit na shfaqet Zoti Sazan, i cili, si të vetmen mundësi që të zgjidhë problemin e ti, sheh pikërisht emisionin Stop. E kemi dëgjuar me shumë vëmendje dhe tepër të angazhuar që t'ia zgjidhim. Ai po na tregon në fakt se për shkak të një zvarritje të procedurave në kadastër, nuk po bëhet dot kalimi pronësisë nga ai te blerësi i ri. Ai nuk po merr dot paratë dhe nga ana tjetër, blerësi nuk po merr dot pronën. Në datën 14/5/24 kam shitur një banesë në qytetin e Gjirokastrës. Me të gjitha letrat, sipas rregullave, vajtën te noteri u paraqitën, bën kontratën. Në basi bën kontratën për një hipotekë, për shit blerjen, në basi periude 10 ditore, u këthyre një faturë nga hipoteka, që duhet të paguani me të aplikimin për certifikat nga blersja, dhe të atimi nga unë shqipsi, blersja në emër të noterit blokoj lekët në bank, në emër të noterit deri në momenti që ajo do marë certifikatën, akoma nuk kemi marë, asë unë s'ka marë lekët, As blerësja nuk ka marrë certifikat me pronës. Po pëse? Në datën 14 bën 4 muaj. A ka një arsye madhore? Nuk ka arsye, kemi pyetur, jemi interesuar.
thonë që gjithmonë mungesë procedure. Më vjen për të qeshur shumë, po për kokën tuaj shumë, po për kokën time shumë. E dëgjove se tha drejtori i departamentit të Gjirokastrës në kadastr Gjirokastrës, sistemi. Patjetër më sistemi më. Ç'na bëri ai sistem? Për këtë sistem e ke fjalën? Se ne kena kalu disa sistem. Atë Turqis 500 vjet. Jo. Encore une fois. Sistemi që menaxhon gjithë po procedurat. Se un kena kalu disa sistem. Jo sistemi diktatura. Po se ka qenë 500 vjet Turqia. Po patjetër. E Turqia më Turqia ka pas letra di ka. Sot e se ditë me letra të turkë për morin prona dy njoja. E, që nga korriku 2023-shit, pra thjesht një vit e ca më para, ka një problem sistemi. Ah, ky sistemi. Nuk e ndezën dot. Ah, si hongër drejqi, këto që kanë bo sistemin dhe ato që e qunë men për të bo sistemin. Se ndezën dot sistemi. Ah, Mojdrun, filtra, vaj, bateri të resë, nezi dot. Sneq. Nuk ndezën. Një korë duket, ha. Situata duke shumë kesh me di Romen. Të kushurin të ti. Jo, më ndodhë diçka që tu nuk e kuptoj dot. Në ritransmetime kuptoj që a thonë, nuk tu se kuptoj dot. Se morin vesh që a thuba. Jo, do thot që kam televizor. Jo, kjo do thot që kam televizor në mirë. Ma shkruj se se kuptova. Pas si Andrelini foli, për 5 dit, pam doli. Pra, kam përshtypjen, pa dashur t'jemi lik. Nuk është që është vetë sistemi. Është që është burokratia. Se duhet jetë shumë ma burë. Vari këte, vari a ne, jo po kjo ka pagu, jo kjo s'ka pagu. Se qëtë ekipi stopit, mjest, mushi makinën me naftë, shkoj Gjirokastër, për një gjë që duhet jetë mësë se normalit të ndodhë dhe brënda ditës. Sistemet tuk e ne ndërtonë për të të qa kokën, më tepër se që shkar pa sistem. Na kanë bërë një sistem që po na qa sistemin. Oke, ndihje një pak. Për problematikën e zotit Sazan Duro, nga qyteti i përmetit emisioni Stopi është drejtuar zyrtarish në përmet një shkrese zyrtare vetë drejtorisë përgjithshme të agjensis shtetërore të kadastrës këtu në Tiranë dhe mbetemi në pritje të një përgjigje. Normalisht ato zgjasin duke të 15-20 dit, por me që se ka pasur minë arke sistemi, mund që këtë rase që këtë vërnojnë dhe pak më shumë. Gjithë si, unë duhet të kontrolojnë në sistem, do se të kanë që prej tre koriku të 2023 të rajtojnë në sistem, të rajtojnë në rangë republike, në të rajtojnë me pranë zyrave tonë. Pesojmë që do të bëni një interesim, duke që se... Patjetër, patjetër. Gjithë si, unë më dërgoni, po? Patjetër. Fjetën e aplikimit. Po, patjetër. Ti qytetarit, të interesojmë, në regullë. Faleminderit dhe po më barë. Jetojmë në një epokë të sistemi digital dhe pretendohet që procedurat, zgjidhjet e problematikat të bëhen në një mënyrë tepër të shpejtë, por me sa duken betemi ende në disa mos zgjidhje problematikash ose të zgjatje të afateve. Nuk ka zgjatur as pak procedura mbas komunikimit e emisioni Stop me institucionet. Drejtori i kadastrës së Gjirokastrës u angazhua personalisht për t'i dhënë zgjidhje dhe ja ku e kemi më në fund veprimin institucional të shumë pritur. A që shumë për 4 muaj, ju e bëtë për 3 ditë. Unë në regullë falem e ndërë nga juve. Mund të shqetësoj pra për nëjnë problem tjetër. Jeni të mirë pritur. Falem në ndërë. Dhe më shqetëson shumë a i zotria. E një vëzit tha, kur të kemë halë tjera prap dojë u marë, tha juve. Po pëse kujtoj që shpëtoj e i? Po pëse për ti kujtove se shpëtove nga sistemi, se mori certifikatën? Po pëse pension? Po certifikata? Pension Po ku di unë aplikime tjera, e mëse të tha... Po pëse në i kemp, në i gjonë, në i këshu, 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 kur di gjagji për javë, jam unë e i, Gjirokastrë, në bani mënë. Unë them të ikim sonte, Gentian? Po, pa tjetër, bajzat, të ikim. Po leni më pëse i nga cmonë leri në qëtësin e tyra apostolike. Jo, ande, këtej, se i morët, dollët nga studio, këtej. Se vini kështu si tutume në për studio? A e keni pa njërë studion? A? E keni pa, a? Dilke pozicioni jo të atjetë kishin gjagji? A, bravo. Ti me gjagji, mirje? A? Pa. Të meren mënd akoma? Më shqetson shumë. Moj, të meren mënd me? Vajza. A, shtë janë marë mënd ty? A, mi e ka proba unë. Më shqetson shumë fakti që kjo është fundi i javës dytë dhe akoma ju a themi që duhet kërceni. Nuk ka për... Jeni të mregullushme, nga i plan të dyja dhe shpeti kap do të që i vetjet. Yll, mashallah mëse pavë si një kejtë. Drit, që ju bëftë mamaja ju bëftë.
Ishte se i beso të gjitha këta, apo gjithashtu. Jo, më marr çerepun. Triti. Flonca. Flonca. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.